Me rastin e 20 maj, ditës ndërkombëtare të zjarfikësve, njësia territoriale kundër zjarreve në Gostivar ka organizuar një solemnitet rasti. Në takimin e përbashkët, zjarfikësit e Gostivarit premtuan se do të vazhdojnë të punojnë me përkushtim. Yusuf Bajrami, përgjegjës i zjarfikësve të Gostivarit, theksoi se ndër vitat ata kanë krijuar kushte më të mira pune, si me burime njerëzore, ashtu edhe me pajisje të punës. Për ditën e zjarfikësve kemi organizuar një mini koktel me kolegët zjarfikës dhe desha të shfrytëzojmë rastin të gjithë kolegëve zjarfikës të urojmë ditën e zjarfikësve. Dhe sa i përket kushteve në njësinë zjarfikëse, kushtet vinë çdo vit duke u përmirësuar dal nga dal, si në objekt ashtu edhe në mjetet përvoziqje. Aktualisht në njësinë territoriale kundër zjarreve në Gostivar ka 50 zjarfikës. Bajrami tha se ky numër nuk mjafton, por është i kënaqshëm për momentin. Ai pati edhe një thirrje ndaj qytetarëve gjatë kësaj periudhe kur temperaturat fillojnë të rriten, apeloi për më shumë kujdes, sidomos kur dalin në natyrë. Momentalisht kemi 35 zjarfikës, që janë zjarfikës me përvojë ose me vendim, edhe kemi edhe një 15 zjarfikës që janë me kontratë në vepër, edhe apeli jonë të qytetarët është që në këto kohë të nxehta të verës që na presin, të bëjnë kujdes, të jenë më të kujdesshëm me zjarret në natyrë. 20 maj në gati gjithë botën shënohet në nderim të njerëzve që punojnë në profesionin e zjarfikësit dhe shpëtimit. I vështirë se edhe vetë fillimemri, zjarfikësit kudo respektojnë dhe cilësojnë si heronjtë, nga se ballafaqimi i tyre me zjarrin shpesh është më i madh se sa fuqia e një njeriu të zakonshëm.